Orët e vdekjes është titulli i romanit me autor Shqyri Mollaj që u promovua këtë të shton nga shoqata detare e shkrimtarve. Autori Mollaj e cilëson një titull provokativ dhe filozofik ku lexuesit mund të gjenë veten brenda ngjarjeve të këtij romani që zhvillohen në brigjet e Atlantikut nëpërmjet tre personazheve kryesor. Orët e vdekjes është një titull provokativ sepse çdo njeri ka orën e linjes, ashtu si ka të vetme në orën e vdekjes, pa i mund të ketë edhe disa orë të vdekjes gjatë jetës vetë. Për mendim me ndërën kërë është një dishka filozofike, edhe dishka tjetër se njeju, kur linë, nuk mund të tregojnë lindin e vetë. Po ashtu dhe kur vdes, kur as njeri s'mund të tregojnë vdekin e vetë, se se din, edhe s'mund të flasin. Kështu që mendoj që ka do të provokojnë. Tu janë tre personaje. Këta personaje janë tre shokt ish student Harvardit. Në fund, tjetë student si cili njeri do të shkruaj sagën e familjes vetë. Tjetëri që është avokat, i lindon e i rritun luftën e Koreas dhe të Vietnamit, dhe arrin që të bëhat avokat i njoftën, por është i quajtur avokat i djallit. Besoj se kja është iluzion, por është e vërtet, ky ngrit këtë hipotezë. Ky është libri i tretë i shkrimtarit Mollaj, ndërkohë ngjarjet e romanit zhvillohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diku në brigjet e Atlantikut. Janë tre shok të ngushtë, ish student të Harvardit, ku ata kujtojnë të kaluaren në përbashkët, por edhe secili të veten. Gjithashtu përballjet, bëmat si dhe frakturat e ndërgjegjes e fantazmat e të vrarëve.